më thënë. Por, me që përmënde, dialogun, Presidenti Macron i ka kërkuar, ka deklaruar që në një farë mënyre proceset e dialogut, ose thua fazat e para të dialogut të mbyllen të paktën deri brenda qershorit, dakordësia për asociacionin e tjerë e tjerë. Si mendoni do të shkojë kjo, le të themi, kjo histori, a do të vazhdoj me këtë që i mësuar të shikojmë zakonisht? A do të vazhdoj kjo, do më dhënë, duke shtyrë se cila palë, shtyj sa më shumë, apo do të kemi vërtet një përfundim të si thuash, një përmbyllje të asaj, me sukses të asaj që Zoti Macron kërkon? Për mendimin tim, ajo e, do më dhënë, dëshira që mos bëhet kjo mohabet është i Serbisë. Sepse në momentin që Serbia bie dakord edhe për asociacionin, nuk ka asnjë pengesë tjetër përse për të bërë presionin për gjëra të tjera, për njohjen e Kosovës e tjera, pra të ecë sipas atij planit për deri në arritjen e njohjes reciproke. Dhe fakti që ai e shtyn dhe vazhdimisht e shtyn Vučić, edhe kur ishte gati për të firmosur atë që ishte në ohër vjet, u largua, tha do e firmos, pastaj u largua dhe nuk bëri gjë. Dhe pra loja e Serbisë është që të marrë vazhdimisht kohë dhe ndërkohë të dobësoj pozicionin negociues Kosovës. Kjo është loja afatgjate e Serbisë. Në qoftë se nuk arrihet kjo gjë deri në qershor, Serbia ka fituar. Domethënë dhe aty do të dallohet dhe pjesa e Albin Kurtit, domethënë në qoftë se ai nuk arrin të mbylli këtë çështje të asociacionit, cila po e mban peng Kosovën prej shumë vitesh, praktikisht ai është duke bërë lojën e Serbisë. Dhe me aq sa shikoj në mënyrë se si edhe tani për shembull tha unë do marr pjesë në takim, po do marr pjesë me një videokonferencë sepse kam takime të tjera. Dhe ndërkohë që me sa morën vesh kishte një ftesë nga ana e Edi Ramës që ai të kishte një takim me Vučić këtu në Tiranë, pra përveç takimit që ishte po ishte llogaritur dhe një bazë mundësie një takimi me Vučić për diskutuar për problemet që kishin. Pra, pyetja është si do i kalosh këto etapa pa diskutuar me tjetrin. Pra, si mund të arrish në një marrëveshje për asociacionin ose një marrëveshje për gjë tjetër, kur ti nuk e takon tjetrin, kur ti nuk merr pjesë takime, kur ti tregon një lloj inati fëminor, domethënë në politikën e jashtme. Dhe këtë gjë, duke parë gjithë ecurinë, unë nuk kam fare optimist. Domethënë, për sa kohë që nuk ka një presion jashtëzakonisht fort nga BE-ja dhe që do i bëhet Kurtit kryesisht si presion tani, sepse po shkon edhe për shkak situatës që po ndodh edhe përveç sjelljes Kurtit, presioni ka për të qenë mbi Kurtin prap. Pa patur një presion fort BE-s, unë nuk mendoj që do ketë ndonjë ecuri në atë drejtim, sepse ne kemi pas një afat të tillë. Vjet kur u fol në shtator, u fol që deri në fund vitit duhet zgjidhur çështja e Kosovës, domethënë, pa ajo bëri slip, kaloi ngjarje kur vajtin delegacionin Kosovë në shtator që pranoi Kurti. Ndodhën zgjedhje në Serbi, ndodhën problematika të tjera, pra dhe vazhdimisht dalin problematika të reja në të cilët vëmendja e opinionit publike dhe politikës largohet nga çështja e Kosovës. Pra ikën në një moment caktuar dhe nuk është se do rikthehet po prapë aty se e ka fokusuar. Dhe ngjarja që po ndodhet edhe në botë, domethënë nuk është se Evropa është në qendër. Domethënë dhe në ato momente kur bota përcaktohet dhe angazhohet në çështjen e Kosovës, Albin Kurti bëhet problematik dhe kjo është ajo që ty nuk do të çojë në asnjë zgjidhje për Kosovën. Dhe, jo, praktikisht, që të praktikisht do më thonë dialogu është ndërprerë. Po praktikisht është ndërprerë dialogu dhe nuk ka përtesur për para. Dhe, ku shfiton nga kjo punë? Do më thonë, shteti Kosovës, shusë që po është, si që po ecën, do më thonë, është, nuk është asë shtetë tashmë, sepse nuk është në OKB, po njëkosisht ka prishur mardhënjet edhe me partnerët. Do më thonë, kishim deklaratën e zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit, që është tha që nëse ai nuk na konsideron partner, as ne s'do e konsiderojmë. Dhe në kushtet kur në Amerikë mund të vinë dhe do të thonë mund të vinë dhe Trump, i cili ka një
ka një platformë në të cilën Amerika do jetë më, do shikojë më shumë interesin e vet, ti do ngelesh dhe pa një aleat që ishte bante barën kryesore për Kosovën. Domthonë dhe në planin afatgjat ti nuk je i avantazhuar në rrethan, kështu që ti duhet të përfitosh sa ke tani një administratë e cila akoma është dashamirëse ndaj teje, sepse një administratë e cila nëse nesër vjen Trump dhe ka ndërmend të bëj deal me Putinin për Ukrainën dhe për këto gjëra të tjera, ti do jesh aq në dizavantazh, domethënë në politikën e jashtme sa është mungesë largpamësie dhe një pa aftësi për të bërë politikë të jashtme na njerëz të cilët u duket vetë që janë më zgjuar dhe më mirë në të gjithë, domethënë, po që marrin qafë kombin e tyre radhë parë.